Dhe vetëm arsye pse jemi këtu ne, nuk është dëgjojmë pallavrat tuaja. As shojmë tek paketoni të përdorni buxhetin si letër paketimi për vjedhjen e ardhshme, por t'ju atëshjerrim këtë perde, turpi, para syve të gjithë shqiptarëve, e t'ju tregojmë që këta janë gati për pak të ngrenë dorën dhe të votojnë një vjedhje tjetër, një vjeçare të parave tuaja, taksave tuaja, të faturave tuaja, para cilat nuk do t'i kthejnë tek ju. Dhe kjo është arsyeja pse në këtë moment që flasim, fermerët i kenë protest në Lushnjë. I kenë këmbë atje. Një nga deputetët tanë është aty. Është aty me ta. Ishte nderin e këtij që zhduket tek dhoma e miellit, sa herë që s'përballon dot debatin. Ti ishte atje. Bashkë me të tjetrin që mungon këtu. Që nderi ja don dhe ati tjetë atje. E të kundërshtoj dhe atje, siç ka kundërshtuar Partia Demokratike. Shtimin e TVSH-s mbi inputet bujqësore. Të një bujqësie që s'merr subvencione, e vetmja në Ballkan që s'merr subvencione. Kosova ndan 100 milion vit. Maqedonia e Veriut po shkon 120-130 milion, ky s'ndan subvencione për bujqet. I shkatërron me vetdije. Nuk i bëhet vonë për ta. Ku shkojnë këto 120 milion? Shkojnë të një vepër që nisi 33, shkoj 58 në mënyrë të paligjshme. Shkojnë për të paguar beketin, që e humbi, dhe mashtron shqiptarët duke ju thënë se kam humbur, jo, s'do paguaj, ndërkohë që pagesa ka filluar. Nuk bën dot shoshen për të mbuluar diçka që s'ka shqiptar që nuk e sheh. Dhe thot mua, më thot, pse shkon ti në Belgjik? Po shkon s'pak. Shkon s'pak dhe merr fotokopjen e dëshmisë time në prani të prokurorit, gjyqtarit hetues belg, hetuesve belg, oficerëve të policisë gjyqësore belge dhe autoriteteve shqiptare për Toyota Yaris. Ti e di fare mirë, se ti ke, jo vetëm kaq, por shumë kontroll, ti ndal çështjet penale në SPAK. Ti e ke korruptuar një pjesë të SPAK-ut. Që fashikullin e dëshmisë time prej më shumë se një viti e ke atje. Merre. Botoje. Po ta kisha, unë do ta botoja. Kështu që lëri gënjeshtrat, mos u fshi te dhoma miellit, por thuaj ju shqiptarëve sot se me çfarë morali njerëzor, prindëror, qytetar e jo më politik, vjen këtu dhe i kërkon deputetëve tu të ngrenë dorën për të rritur edhe njëherë borxhin, të marrësh borxh më shumë se gjitha qeveritë e marra së bashku, të rrisësh taksat më shumë se ndonjëherë që në kohën e Tanzimatit, pa ju kthyer asgjë mbrapsht. Ky është thelbi. Kjo është e vërteta. E kësaj nuk i ikën dot. S'do t'i kishe ikur dot edhe 20 vjet përpara. Jo më tani ku çdo përpjekje për akrobaci të rrezikon të thyej eshtrat. Eshtrat e gjuhës dhe eshtrat e mplakura të një mendje perverse, e cila në mungesë të argumentave ka një dhe vetëm një taktik të stërlodhur që e mësuam për mend 8 vite dhe me këtë ka ardhur prapë tu se s'ke gjë tjetër. Sa herë që ne të ballafaqojmë me të vërtetën, sa herë ne të ballafaqojmë me faktet, sa herë të ballafaqojmë me vjedhjen e përditshme që ti u bën shqiptarëve, sillesh e vërtitesh me të njëjtat epitete. Përgjigjen për to e ke marrë e do ta marrësh ditë për ditë, por ky nuk është shqetësimi ynë. Hallët e shqiptarëve janë shqetësimi ynë. Zgjidhja këtyre hallave fillon me largimin e sojit tënd nga politika. Dhe duke qenë që mekanizmin e votës për momentin e ke bllokuar, voto vettingun në politikë. I bindur ti jesh që kjo betejë do shkojë deri në fund, mbaj mend edhe të dekriminalizimit, kujtohu, kjo do të shkojë deri në fund, me forcën e arsyes politike ose me forcën e qytetarëve shqiptar, kjo sallë kurrë më nuk do t'i takoj duarve të mpira që ngrihen për të shtuar taksat, për të shtuar borxhin, për të vjedhur shqiptarët pa i kthyer asnjë qindark prapa, por duke majmur karruselin e politikanëve të korruptuar, oligarkëve dhe bozëve të krimit të organizuar. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.